Pyet kjo motër, thot du me vumë mbulesën, por jam të kry dhe nga anë tjetër hatmen. Thot, atë aven tash mbulesën më njëherë, atë pres, kur ta kry hatmen, me një farë forme dy gzime me i bo bashkë. Edhe vendosin e mbulesës në hatën kod hatmes, edhe hatmen me kry të dyjat me i bo bashkë. Cilës, dhe më dhamë, ka dy mendime së pëdin qa me bo. Na që ka themi? Themi këto janë dy ibadete të ndara njëra me tjetërën. Nuk është pa tjetër me prit me i bashku. Një obligim hatmeja, te ke fundit mbetet pun vullnetare, pun sunat, pun e mirë. Nuk është obligim. Mund është hatmen me vënuti edhe një vjetë mësë me kryu, edhe dy vjetë, ka daldale. Nësë është hatmeja parë dhe jetë të mësu akoma të e forcu lezimin. Nga ona tjetër, mbulesa është obligim. Obligimin në momentin që bindesh, taman, vonimi obligimit vazhdon gjunahi. Zdo më thonë nëse si e bindë s'ki gjuna, se mund të keqë kuptoj dikush, por se tash je bindë, që po pret ma? Se ke vunde tash e ke gjunahin, tash ma shpet në gutu, se e ki obligim farzin dush me kry sa ma shpet. E hatë më në kur ta bashkë. Nuk kanë lidhje njëna me tjetërën, pra themi jepi për pasi vendosën mbulesën, Allah të fërcoft, Allah të ndihmoft, Allah të bekoft me të mirat e ti, amin, amin.